për me folë për traditën, për të kalumen, për rëndësinë e saj për një shoqëri, për rëndësinë e saj për një individ, për rëndësinë e saj për brezat që vijnë, për ata të cilët e jetojnë. Sonte këtu në Prizma kam të ftuar Arsim Canollin, profesor në katedrën e antropologjisë në Universitetin e Prishtinës. Profesor, mirë se erdhën Prizma. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Edhe pse është hera e dytë që ve me shpresë nuk bëhem i tepërt. Prej pas luftës e kënina, ne kemi pa, për shembull, se sa shumë kemi folur për të kaluarën. Ishte edhe një farë nevoje për shkak se kishin ndodhur drama të mëdha. Mirë po, disi prapë, edhe pse është kaq afër, është disi e mjegullume, nuk është faktuar si duhet, nuk është e trajtuar si duhet, ka shumë emocion për brenda, që pastaj edhe mundet me disi me bo jo serioze. Po një gjë, me thonë ashtu, që ne gjithë do të kuptojmë, para se me folë për traditën, është që du të kuptojmë se tradita nuk është statike. Sëpse shpesh herë, mendime tona, stereotipizimi që ja bojmë traditit, është që tradita është diçka në këtyne herën e larën, kaluarën e larën, e cila vjen për një, mes një fan kanali të panjëllosur, të paprekur, deri te ne, dhe ajo është statike, e kemi trashëgu si statike. Dhe shpesher perceptimi ju, nëse syri ju në kërkon, mendja ju në kërkon diçka të tillë statike. Po do të kuptu se tradita është po aqë ndryshueshme, po aqë shumë ndryshon, e modifikohet, shpiket e instrumentalizohet, sa edhe aspekte tjera, sa ajo që shpesher e kondrojë modern ose diçka të tillë. Sepse ky raporti tradit, modernitet është një klishe shumë e madhe, sidomos në këtë aspektin e keq kuptimit të traditës si diçka statike. Kështu që s'pari do ta themi ato. Pastaj së dyti, ndoshta më lidh me këto që ka theksuar kjo, është që ne traditën e kemi studiu, e kemi pa, e kemi veneru gjithmonë si një burim i qëllimeve tona, qoftë për arte, folklor, letërsi, qoftë për politik, qoftë për aspektin etik, e kështu më radhë. Pro, ka qenë një farë burimi i madhë për i cilit ne si kulturë kemi tentu me marrë. Dhe pastaj këtu mund flasëm edhe ma gjatë për mënyrat, për thyrjet e traditës, kur ajo bëhet pjesë e një diskutimi, e një aksioni në të tashme. Pro, mënyra se si e kaluma transformohet, shfrytëzohet, arrin të mishërohet në të tashmen, është diçka që pa dyshim tash ka shumë përthyrje dhe mund t'i flasim. Do të flasim, shkoj të foto e radhës, në këtë foto shohim se kjo është në një farë forme, shohim traditën, të kalumen. Dhe më thënë, aja që ka, kur e shohim një njerit më shuar, s'paku për mu, ka shumë tregime, shumë rëfime, po rëfimet e ti, janë rëfimet e ti që shpërndan të këtë tjeret, po nuk i gjenë në një arkiv, në një muzeje, në një... Shpesher kështu në basë të sanë. Okej. Êshtë një grafik që në ka shumë e mire, një plaku me plesë të bardhë. Dhe automatikisht portreti i plaku të ne, asocion me traditën në aspektin etik e politik, plaku si vendimarës, plaku i katunit, plaku i fisit e më radhë, plaku i shpis po ashtu dhe plaku si një njeri i ditun me përvojë cili... Me kode morale. Me kode morale, kanonore, tjera cili jep këshilla, jep një lloj, le të themi ashtu, dersi etik për familjen e për tjerët më trinjtë. Në këtë rast, tek ne, ajo që e potencove se rëfimet e pleqve ose rëfimet e të më të mëshuarve janë shpeshherë të pa monumentalizume ose të pa shprehuna në publik, mendoj që kogja shumë që ndronë, sepse
në një farë senë si kujtesa jonë popullore, e cila asociohet me pleq, me plaka, me të moshuar, me senior në këtë kuptim, është jo aqë shumë e shprehun, e rrëfyër dhe pastaj e mbledhur, e monumentalizume, e vendosne në qofë në arkiva, në botime, nuk bëhet pjesë e asaj që tash mos ty me cikë, të studiu se emra, po që quat shpesher një leta themi hajt për hirë të argumentit, një studius të rëndësishëm Gjerman, Jan Asman, që qënë kujtes komunikuse dhe kujtes kulturore monumentale. Pra, tek ne, nështa edhe tek popuj tjerë të vegjel, po edhe tek popuj tjerë përgjithsi, nuk është vjel, letë themi, ashtu kushtimish, kujtesa popullore, e cila quhet kujtes komunikuse, e cila zakonisht ju takon tre brezave, pra 100 vitet e funit, që ka përflitet, që ka mbahet men, qëfar mohabeti bëhet në kujtesin e përditshme, se si njerëzit flasin me njeri tjetërin, dyku i kujtu gjonë. Pse ndodhë kjo, pse nuk bëhet kjo? Pa i shkrupa. Ta është për kulturën tonë, le themi, për ne është mëse dishme se jemi një kulturë e vëndshme e shkruar. Pra, ne shquhemi si popull me një kulturë orale, në kuptimin që oraliteti e ka shqu traditën tonë. Pra, dhe shkrimet fillojnë vonë, edhe folklori, doket, kujtesa, shkolla, edukimi fillojnë kogja vonë. Alfabeti është. Është këgjavoni i unikë. Bilebete këtë kësa i paraprinë një farfur me folklori? Paka shumë po, në një aspekt folklori ka qenë baza e një farë zhvillimit të më të tjetë shumë të kujtesis monumentalizuar, por edhe të veprave të ndryshme folklori është të redikon në studjus të letërsis, në thonë edhe bazë letërsison, gogja qëllë i more, romantike, në bazë realiste, folklorike. Folklori pas taj bat të edhe teme e shprejhive ndryshme artistike, prej kongve, prej valeve, tjera. Shtu që folklori është një bazë të jo. Po, mungesa me madhe të ne ka qenë mungesa e dokumentimit, le të themi përmes historisë gojore, ose përmes intervistave, si do shquja të metoda, dokumentimit të një njohjeje, dijeje, përvoje që e kam pasit më të mëshuarit, cilët në shumicën e rasteve të ne kanë qenë analfabet ose më një shkollë minimal. Dhe kjo ka ndodhë edhe në vendet e tjera të Evropës juglindore, kryesisht për faktin se kujtesa kolektive, mbi komunizmin, le të themi, si një epistem, si një top specifike, është shkru prej shtetit, prej hisedarve në strukturat të ndryshme të shtetit. Dhe aty, pa dyshim, është sanitu, është filtru, është shkru veç ajo që është dasht të shkruhet, për drisa kujtesa sociale. Që i bjen është një rëfem, një narrativ me fundament ideologjik. Me fundament etatist, ideologjik, me fundament jo vetëm të ideologjisë regjimit komunist, po dhe të ideologjisë së shkollës në përgjithsi. Po në rastin tonë edhe ma shumë për shkak se ideologjia komuniste ka qenë diktatoriale si të ne si në Shqipëri. Kështu që plaku i moshuari ka mbetur kryesisht mrena një sfere publike, organike të fshatit, por edhe të qyteti i deridikum, por të pashkruar. Me më qujt me të metaforë, këj plak është ka folë prapa mureve të shtëpis. Jo jashtë mureve të shtëpis, jo në sferën publike, jo në është asë ku dohet në agora, si që thuhet shpesherë në filozofi. Kjo kur nuk shkruhet, kjo që nuk flitet për këtë, që nuk arkivohet një traditë caktuar, e shumë të foto e radhës se si ka një farë frike pastaj nga kjo që nuk rëfejet, nga kjo që nuk arkivohet. Që ka ndodhë kur kjo nuk arkivohet? Kur e kaluara tradita, mbetet vesh në këtë historiografi në orale, po jo
jo në arkiva, jo në libra. Po, këtë kujtesën organike komunikuese është e pamundshme me dokumentu në përgjësi në plotni, për arsye se në madhonjet sociale njerëzit bashkëvizitojnë, është fluide, kryohet, rikryohet aty, është borim i pashtershëm i komunikimit, i përvojave, i diskutimit, shtu që e imba mendjes, po ashtu. Por, nëse nuk ka përpjekje të shëndosha akademike kulturore, që kjo të monumentalizohet, të dokumentohet, të ruhet, të revitalizohet, përdoret për njohje kryesisht, atëherë, ndoshta kjo foto që ju e keni paraqit këtu, e shprejkë kogja mirë se mund të errësohet, edhe prej të ertës nuk ka hajrë në këtë aspekt. Kështu që ajo bëhet tabu, bëhet stereotip, bëhet kurth për grindje, kurth për konflikte, për keqkuptime, për gjithçka tjetër. Nëse shohim për një ngjarje të caktuar në Ballkan, për një betejë caktuar, ta marrim rastin e betejës së Kosovës, për çfarë të qoftë, domethënë për këtë rast, ka rrëfime të ndryshme prej të gjitha palëve për të njëjtën ngjarje. Domethënë, edhe kjo vjen si rezultat, mund të vijë edhe si rezultat se ajo nuk është dokumentuar nga njerëz të rëndësishëm në kohë caktuara dhe ka ardhur një periudhë ku ajo i mbetet çështje interpretimeve, edhe kjo mund të sjellë problem pastaj. Po, padyshim, tash ne po tentojmë këtu me bë historianin, me historiografin, po në kuptimin e pikturës së madhe. Jo, se dami kur ajo nuk evidentohet. Padyshim, po në kuptimin e pikturës së madhe, që thuhet, në kuptimin e mënyrës se si i qasëmi të kaluarës, pa dyshim ne kemi dokumentet, i kemi burimet arkeologike, kemi burimet që njënë si burime gojore, edhe historian të thonë. Ta është në rastin e krijimit të dokumenteve, qëfar natyre, ku që ndronë, ose le themi kështu, qëfar është ontologjia, që nësia e krijimit dokumenteve. Sepse dhe dokumentet, le themi, para 5 shekujsh, në dokumentet cilat në kanë mund qenë të shkruara nga dikush, diçka e përditshme, një letër dërguar papës ose ati tjetrit nga. Dhe në shkruat, ajo ka qenë diçka e shkruar. Tash mënyra se si o krijua, ka qenë krejtësisht e vërtet, as subjektiva, jo, këtu është një farë filozofie e historisë dokumenteve. Këtë që po flisni ju është në librin e fundit në El Malkolmit, letë për Pelegrin, për endimor që shkojnë për në Jeruzalem, edhe ka momente kur ata shkruajnë për Shqipërinë disa rreshta. Disa rreshta. Do von një vend me shkëmbejnë. Po, absolutisht. Janë disa rreshta. Ato na kanë metë si pasqyra dokumentare, si pjesë copëza dokumentare të jetës në Shqipëri, të pamjeve prej tjerëve. Dhe prej tyre ne mund ndërtojmë narracionin sot. Do von është tepër e rëndësishme dokumentimi në këtë rast. Po tek ne kemi kogja shumë mangësi. Po, përmendë kujte... Ashtë qështje kulturës, se përmendë ma herët edhe qështje në vëndshme të shkrimit, ashtë përshkak se arkiva të regën kulturë. Pa dyshim që është qështje kulturës, ma shumë historisë politike tonë. Për arsye se ne e kemi pas një histori politike specifike, një udhë evolutive, le të themi, ashtu kushtimisht, të zhvillimit të vetëdijes kombëtare, të zhvillimit të ndërtimit të shtetit, të krijimit të institucioneve, emancipimit, të estetikës mbi jetën në farë sensi, kështu që krejt këto lidhen dhe si produkti i saj është që edhe kujtesa jonë kolektive ka mungesat mëdha dokumentare për përvojën të kaluarën. Por tani, me thanë edhe këta, është fort e rëndësishme që popujt e tillë të vegjël, të cilët e kanë pas një histori të tillë jo të bollshme të shkrimit e të dokumentimit, të paktën në këto 100 vitet e fundit, sikurse që jemi ne, kemi mundësi shumë të madhe të dokumentimit kësaj kujtese dhe të përvojës sonë kulturore, sociale, për mes mbledhjes se kësaj kujtesi, për mes historisë gojore, për shambull,
për shembull, le ta themi një shembull, e përmeni historionin Noel Malkolmi, le ta përmeni edhe Oliver Schmidt në këtë librin për Kosovën, e thotë shumë qartë që 4-500 vitet e para pavarësisë Shqipërisë, zhvillimeve të mëdha të shekullit 20, kanë qenë shumë më pak dinamike se 100 vitet e fundit në Kosovë. Prej 1912-s, kur pushtohet Kosova nga Serbia, pastaj masakrat e ndryshme që ndodhin luftrat balkanike, pastaj 20-at, 30-at, deri në 45-ën, kur bien në regjimin Jugoslav, pastaj 74-ta, 81-ta, deri te luftrat. Kështu që është një dinamike jashtëzakonshme. Dhe ne kemi një mundësi ideale thënë kushtimisht në sytë e historiografëve e antropologëve social që merren me të kaluarën e afërt, thjesht që dokumentohet kjo. Për arsye se sidomos për këtë dinamikë të madhe politike, kulturore, ka shpeshherë edhe interpretime të ndryshme. Ndoshta ne mund të kemi një arsye pse kemi hamendje interpretuese, le të themi 500-600 po. 700 vite më parë, por nuk është, nuk do duhet të ishte arsye për 100 vitet e fundit. Amo kemë mund edhe mund të krijohet një farë normalizimi i një jetese ku ti menon se rëndësia asaj për me arkivu nuk është ku me ditë se sa, se na pedim. Po, zakonisht kjo është neglizhenca ose konsiderimi i kësaj pune si diçka banale. Në fakt, du me thonë një fjallë këtu për... Por, no. Historin, historiografin dhe antropologjin. Ne, prej pikpamjes antropologjike, të dojtë bashkëpunonin shumë me historianet. Sidomos në Kosovë, për arsye se historianet, historiografet e Kosovës, zakonisht e kanë pas strukturën politike si objekt i trajtimit historiografik. Në ndimarën politike, në gjarjet, luftrat, e tjera. Por, mu më thonë që dhe këtu pajtohen kolegë tanë të historiografisë që më nga një histori sociale, kulturore, e jetës së përdeqme, histori e institucionëve specifike, raporteve të ndryshme sociale, tjera, cilat do ta komplementon një njohjen tonë të paktën për këto 100 vitet e fundit. Dhe mendoj se bashkëpunimi mes antropologjisë kulturore, sociale dhe historiografisë në këtë rast është shumë i nevojshëm, se antropologjia kulturore nuk shkon shumë larg në histori, rrallë kemi antropolog që hyna që thellë, por gjithmonë e kthejmë kokën prapa, le të thënë, pak të në këta dy shekujt e fundit që të shohim se si e kaluara e modifikon e çfarë peshe ka në të tashmen. Sepse është e pamundshme të bëni një farë prezentizmi psikologjik, me paveç të tashmen pa asnjë peshe, lidhje historike me të kaluarën. 200 vjetë, nëse këthen mra pa kokën, 200 vjetë në fotën e radhës i shojnë që jenë pëthuj se rëfimet, pëthuj se që jenë rëfimet e 100 pleq e plakat Kosovës. Ju e keni udhëheq këtë projekt, që është në bashkëpunim me Bibliotekën Kombëtare dhe me Ambasadën Amerikane në Sëzgaboj, edhe që është... Ministrinë e Kulturës. Po, edhe që është bo me intervistime, është bo edhe prej studentve të antropologjisë. Po, këtu janë pleqë të moshës mbi 80 vjeçare, po? Po. Të cilët e kanë rëfy jetën e vetë, ashtu që që kanë përjetu, e kanë po edhe e kanë një. Ashtu. Edhe ju e keni konzervu në 10 vëllime, që është një rëfim të për interesant, unë këmë shfletu ka pak në përto, këtu ka shumë trishtim, ka shumë gëzim, ka momente ku bujnë me qesh, jenë shumë interesant. Qëshër dhe puna dheri të kë projekt, dheri të kjo ide? Faleminderit që e sole këtë fotografie, sepse kjo ka qenë një prej punëve që mas shumë ti nga ka përmbush edhe njëve si kolegë të Departamentit Antropologjisë për dhe studentit. Ka ardhë, ne kemi pas një pilot projekt vogël me Bibliotekën Kombëtare të financuar nga Ambasada Amerikane për me ba 10 intervista për hisën e gruas. Ka qenë 2015-2016 një farë rrime ku të gjitha organizatat, ambasadat, shtetin atë kohë flitëshin për pronën, për gruan, për mungesin e pra
idenë që nuk po jepet pronë trashëgoti me radhë. Dhe aty në si duket u kishin mbet disa funde anësh dhe shumë minimale dhe thonë, a doni më bëti diçka të vogël me përmes kondit amerikan. Dhe ne fillojmë me përmbyllim atë projekt, biblioteka kombëtare e BTI dhe doli me 10 intervista, dhe doli një projekt simpatik, një punë e vogël e studentëve tonë. Pastaj dy studente, Lira Blaka dhe Bishk Guri, dy studente të antropologjisë kulturore, patën një ide që të bëjmë më shumë me të moshuar, të bëjmë intervista më shumë dhe thash, "Okej, përpiloni një propozim dhe bëj ajo gjitha bashkë me profesorin Ug Gjimaj, ne ishim si mentor të dy." Dhe ambasada amerikane, kur e pa projektin e hisja gruas, për studentët kanë bërë një punë të mirë, financoi edhe këto, paktën për student intervistat me realizu. Dhe gjatë vitit 2017-18, studentët kanë dalë në teren në gjitha viset e Kosovës. Sparja ta janë trajnu nga profesor nga ne dhe nga kolegë nga New York Public Library, po, Columbia University, Amerikanë kërësishë që kanë ardhë këtu dhe kanë bërë 7 trajnime për histori gojorë, mënyrë të intervistimit, për intervista autobiografike, thënë ashtu, sepse këte janë 80 vjeqarë e lartë, ka për i tyre 102-3 vjeqarë, dhe kanë dalë në teren e kanë përfshi kretë Kosovën. Pra, ideja ka qenë më shku në gjithra fratat, prej Opojen, Lapen, Pejen, Renice, gjitha rajonet, dhe në fshatrat më dha, kanë bo hullumtimi, kanë identifiku dhe pastaj kanë intervistu, kanë transkriptu gjitha, dhe biblioteka e ka botu këtë në 10 vëllime, janë 100 intervista, prej 1 orë, deri në 2 orë, 3 orë, ka dhe 3 orë e gjysë intervista gjatë këtyre njëzve, cilët të shpalosin jetën e tyre prej kur e mbajnë men, deri sot. Por, ti e përmenet 200 vjeqarin, ndoshta nuk e di a shkon as larg, por deri dikun po, sepse këta 100 vjeqar flasin për gjyshrit e tyne. Se është interesant se këta kur flasin, një pjesë e tyne është pjesë e parë, kanë lindë dhe mbojnë men për gjysës prej gjysmës shekullit 20. E prekun edhe shekullin në cilin jemi, po e prekun edhe shekullin e përmes prindërve, shekullin në 19. Në njënë kësi lidhje e shumë interesante. Prej gjyshit të një pjesë mbesa, prej gjyshës edhe pastaj vetë. Ti si kapën 3 shekuj preken. Dy, po, pa dyshim me shekullin e tonë, 3 shekuj preken. Po e marë një rast. Se është njënë atë që thëtë, me gjithatë, së dëshë ma minjë. Po, shumica, në fakt, unë eftoj njerëzit që shkojnë bibliotekë, ledzuste, ata që dëshirojnë me ledzuë, me pa, janë edhe në webfaqet e bibliotekës online, transkriptuarave. Në andën profesionale, sa është e rëndësishme kjo si dokument? Po kjo është një dokument, tash me folë për punën tonë, po është një dokument tepër e rëndësishme. Mendojon, dhe mendojnë shumica e kolegve, studentve gjithë. Pse? Sepse këto mënyrë profesionale janë intervistu, njërëzit, është transkriptu mënyrë autentike, ma dje dhe me shenja diakritike, autentike, dialektet e veta, në të folimet e veta të Kosovës, dhe është një burim i jashtëzakonshëm për kujtesën e Kosovës, që shëka edhe titullin, jetën e përditshme të njerëzve. Pikrisht ato që e përmenëm më herët, të pa dokumentuarën, të pa folurën, të pa njerëzit që është dhonë mundësi me folu, me u shprej. Ka pas raste këtu kur studentët tregojnë që pleqët ndryshëm e plaka, për i qujmë ashtu kushtimisht, me terma shumë letërsise, e që shë një omë gjuhë populore, edhe kemi dashme i rujt atë emërtim, i kanë thirë, kanë dashme më miqësu me ta, me thirë në falimderit që në keni dhonë këtë mundësi, me tregu jetën tonë, më bo pjesë e historisë, e tjere, sepse kush një këtë ka dhonë mundësi, me folë, si ka marrë një intervjistë, dhe shumë prej tyre kanë rëfime të jashtëzakonshme. Për shemë, ka këtu disa rëfime për ngjarjet e luftës dytë botërore, Shaban Bollusha, Mehmet Gradica, njerëzit, kishte ky debat i madh, së fundi, ka pastaj, është një plak nga fshati Prapashticë e Gollakut, e cila ka qenë 101 vjetë këtu, kër është intervjistu, dhe e monë mendë masakrën e madhët të Prapashticës dhe Keqekollës,
edhe fshatrave të Gollakut, ku një mijë e sa njerëz janë masakruar nga komitat serbe të asaj kohe, dhe mon men qysh ka punu në tokën e kolonve serbe aty në fshat për 20 vite, me përgjysmë, si që thot ajo, gjysmën e produkteve bujqësore që i kanë kultivu këta në tokë të vetë, jo kanë dhanë kolonve serbe dhe pas ta gjysmën vetë, e si e kam su gjuhën. Ka pleqët ndryshëm që mojnë men qysh janë konvertu prej fejse krishterë në fejnë islame, mojnë men kohën kur arshin dajt në pëtshin, arshin tezet, u mërzitshin disa, su mërzitshin disa, tjerë, tjerë. Që është një fenomen i jashtëzakonshëm. Është jeta e përditshme në këto vite e njerëzve të cilët janë atje poshtë, që kushtimisht themi të bojnë jetë të përditshme. Sa është interesant, në promovim ishte i ftuar edhe një i intervistuar, dikun nëse zgjoj 95 vjeç, Ismail Macedonci, ku tha, u shprej kënaqën atë dhe tha që kur njëtë s'ku marë pjesë, dhe ne të bëjmë tijën. Në diska tijën. Edhe këta njerëz duke se kanë qenë të... Këta njerëz kanë qenë të përjashtuar për i sferës publike. Me ose pa dëshirë, me ose pa vullnetin e tyre, ose dikuj tjetër. Tash, pa dyshim që pleqët, plakat, të moshuarit kanë qenë subjekt i studimit etnologjisë folklore të kështu më rrasë, sepse kolegë tonë ma erët kanë dalë, kanë mbledhë. Kjo nuk mund të mohohet. Por, me gjitha të, prej këti dokumentimi neve në shfaqet një pamje që studiu spesherë thojnë një pamje më demokratike e përvojës e jetës kolektive që ka ndodhë në sferën private gjysme publike prapa mureve të shtëpise për menë më herët këtë koncept. Pra, nuk letë kthehemi prapë te, se ndoshta nuk është e tepërt me thonë, të ideja e masakrës së vitit 1921 të prapashticës dhe këqikollës. Deri pas viteve 90, për atë qarje të të mërshme, për atë tragedi, është përfol vetëm në përshtëpi. Ka ra komunizmi, s'ka nguzu njerëzit me përmen, dihet si ka qenë sistemi. Dhe pas taj 90-at një djalliri, një student i historisë, Ramadan Ibrahimi e bën një liber të vogël, shkon edhe i intervistojnë njerëzit edhe ajo botë në gjarje. Dhe në gjarje që njohen edhe të tjerët, pa dyshim në historiane ka njoft, apo jo publik më përgjithsi. Dhe që ka ndodhë, në vitet e 70-ta, një familje e sila është ka qenë e masakruar, ka pas shumë të masakruar prej saj, një zëtni prej asoj familje, 70-at, e vendos një gurë të varri i kësoj familje. Të janë 14 veta të varrosur. Por, thët, këtu ronë tragikisht. Emna dhe e këthen gurin e varrit jo prej rrugës, po në anën tjetër. Okej? Dhe ideja ka qenë se sështë s'kanë mujt njerëzit me u shprej sa dohet dhe nuk është mujt kjo me u dokumentu dhe me u botu nështëta në atë mjërë syrë që kemi këtë mundëzi. Dhe këtu kemi një mundësi të mi ndonë se është vonë, është dash më heret e kishim njës këto punë, por me gjitha të është një model që nuk është i pari, ka modele tila, kolet nga Institutja Albanagjik, kolet nga Dega Historisë, kam bërë pashtu punë tila, por ndështë ajo ona unike e këti projekti është se është bëme për dy generatave të ndryshme. është ndër breznore një farsenci, kemi 20-22-23 vjeqartë, mbi 80 vjeqartë. Dhe komunikimi ty në pashtu është shumë i rëndësishëm, për ata që dojnë me studiu edhe intervistat e psikologjinë e komunikimit është... është shumë interesant. është interesant. Të foto e radhës shumë diçka që ju keni bërë këtu. Kjo është një farë loj mini muzej. Në foto e radhës shumë rëndë muzejun. Në mënë, zakonisht në flasim, këtu s'kemi muzej, nuk kemi skarte fakte, s'kemi njerës ku ti... Tash ne e falim këtë farë pjese edhe me mësafir të tjere, her pas here kom diskutu për këtë punë, për memorien kolektive, për rëndësin, për më shkrua jo, për më u konzervu. Du të thëmë kjo, pëse në të rëndësishëm muzejet? Kur sot mund është me pas një ardisk me ishtë i krejt atë? Muzeju është vitrina e kombit e shtetit, portreti ti publik. Por
rëndësia... Portreti ju në kofë kështu si gjysë, po del? Unë mendoj që muzeologjit e ne tash jam duke studiues, pas ke gjetë këtë fotografi për temën që jam të marrë me ta. Muzet e ne nuk janë krejt keq, janë përmi 20 e disa muze në Kosovë, njerëzit nuk e din, ka shumë muze, ka muze shumë të mirë në Kosovë, ka njerëz shumë pasionant brenda muzeve, i ftoja ta mi vizitu këtë muze që është duke u restauru dhe besoj shumë shpejt edhe ekspozita aty do të ri konceptohet e do të bëhet pjesë e vizitave, po muzeu Mitrovicës, po ashtu shumë muzej mirë, muzeu Pejës, Qakovës, ka muzej të ndryshëm Kosovë, por, mendoj që edhe një shkrim më herët kam thonë, kriza e muzeut duhet të ndodhë. Tash muzeu është në krizë, në kuptimin se ka muzej të mira, ka pasionant, ka, por mungon dialogu kulturor, mungon ideja që në muzej... Dhe ndosja një mardhonje mes muzeut dhe njerëzve dhe publiku dhe komunitetit për rreth. Do të bëhet vend ku njerëzit flasin për traditën, për të kaluarën, ku performohet, interpretohet, ku vjet në lojë, kritikohet, pse jo. Dhe muzeu këto ende nuk e ka, nuk e ka të ne hiq disa raste specifike, si që është muzeu Mitrovicës, për shembull, dhe ky muzej që është prijatar në këtë aspekt që 10 vite e këndej. Por, muzeu nuk do të mbetet veç vitrinë e gurit, e drurit, e zhgunit, e ashtit, më thonë, në metaforë. Po dohet jetë vend ku dialogohet, ku flitet, ku bati gjallë, bati edhe shkollë. Ku edhe ne flasim në përmes muzeut edhe i në përmes nesh. Absolutisht, bati shkollë, bati dialog me të kaluarën, bati edhe vend takim një farsenci me komunitetin. Dhe kjo besoj që nëse e shenë pikturët madhe, i mungon këgja shumë. Për ona tjetër është qasja e shfaqjes të kaluarës, si anës historike, si edhe arkeologike, etnologike, kisha me thonë, është një qasje këgja evolucioniste, muzet janë më shumë performative, janë tregohet difuzioni, tregohet është në fundë përmenë mungesën edhe përmenë qasjen. Te foto e radhës, e ku më zhjithë pikrish këtë foto. Këtu poshtë është... Ashtë rruga më rrem fejza. Jo, nuk është. Nuk është. Po këtë poshtë këtu është një kaldrem. Një kaldrem i vjetër, i Prishtinës, dhe përmbi është një pjesë e asfalt të gjush përshqinje. Dhe më thonë, ideja është kjo, qasja, mungesa e një vedije, e bënë këta. Pastaj qasja arogante, dëmën edhe mungesa një vedije e dëmëtën të kalumen, që i bjenë që edhe ne bënë të para haqën e tashmen, po edhe qasja keqe, qasja arogante, e dëmë tënë të kaluarën edhe nga bënë arrogantë edhe sëtë. Që paga shumë, që shdilet prej kësajnë? Po, në thamë edhe në fillim, komunikimi me të kaluarën dhëtë jetë konstant. Kritik, performativ, po dialogus konstant. Paket lojt dialogjie me të kaluarën nuk ka mundësi as me njoftë të tashmen, as me projektu të ardhmen, as me pas pache, ose me gjithë në ngushlim në ato qëfar jemi e që përmë pretendojmë me qenë. Nështë ta kjo është, duket si fotografi e prashës, po është një metaforë që është nëse ti po e përmend kaldrëmin si diqka nga e kaluara dhe këtë asfaltin e fundi që shtresohet pa fije, droje, në bitë kaluarën. Ta është, pa dyshim që se cila kohë, po, ki ka... i ka ato veset e veta, i ka dëshirat e veta, projektimit, por është fort e rëndësishme që e kaluarat të konzervohet. Si mund të konzervohet? Ne nuk mund të jemi as totalisht në kuptimin me një ideologi totale të konzervimit, sepse nuk mund të zhvillohet as gjatë, është du të gjithë një balans mes tyre, por
Në Kosovë, le ta marrim si rast, ka ndodhur shumë që si në aspektin arkitektonik, si në aspekte tjera, është më njanu këtë dialog edhe ideja ka qenë le ta ndërtojmë të rejnë, të harrojmë të vjetrën. Dhe më thonë, vjetra, tradita është po me inferioritet. Me inferioritet, kjo është një ves edhe komunist që nga kam betë ndoshta, që prapanike, zakonet prapanike, njeri ju i kanunit, taj plakë është që njeri ju kanunit, do të bëjmë njeri ideologjik me gjitha vese, me gjitha virtytet si pas tyre komunistve të reja, por mendoj që tani jemi në një pozit kur është një farë momentum, është një pike vlimit ku ose duhet të vedisohemi që të arruajmë, të konverzojmë, të dokumentojmë të pakten, ose jemi në ato që atë që kam betë, sepse për ndryshe ne në antropologi nuk kemi qef fort me përdorë këtë fjallin etnografia e kulturës në zhdukje, salvage ethnography, nuk, po me gjithatë të tekni është duke ndohë, si të veshjet, si të valet, si të kongët, si të arkitektura populore, si të mënyre e rëfimit, dhe ti nëse e dëgjon më këthyt ajo fotografia e pleqve, të rinjet me pleqt, shpesher është janë gjuhë të ndryshme, jo vetëm bot kuptime, po dhe gjuha si trashëgumi kulturore ka fillu me u venit një farsin si prej asoj burimurës që e ka pasë. Falim për rëndësinë e rëfimit, për rëndësinë e dokumentimit, për rëndësinë e arkivimit, gjitha këtyne. Është interesant që tash jemi në fund të intervises dhe du me përmen një pun të cilin jeni të e ba tash e një ku, lufte e fundit. Flitës shumë së rëfi kur qysh, nuk ka një film mirë për luftë, nuk ka kësi, nuk ka si. Aja që ka jeni të ba, ju tash është, jeni të ba intervista të i mbledhë rëfimet e të mbjetumve në Krush. A më në me në folë pak për këtë projekt? Po, kë është një punë cilë ne jemi duke basë si tre kolegë nga Universiteti Prishtinës, Departamenti Antropologjisë, Sociologjisë, profesori Shemsi Krasniqi, profesori Tahir Latifi, dhe unë jemi mentor të një grupi prej 35 hulumtuzve, shumica ishë studenton, po dhe të Universiteti Prishtinës përgjithsi, që është një projekt i financuar nga Ministria Kulturës, Komuna Ravecit, me bashkëpunim me Bibliotekën Kombëtare për krajt ambasadës amerikane, ku ne kemi mbledhë, më thonë, deri sot dikun rreth 170 intervista prej të mbjetuarve të masakrës së Krushës së Madhe. Prej 25 deri në 7 mars, Krushë së Madhe ka ndodhë një masakrë e të mërshme mbi 241 persone. Janë vrarë, 64 janë shtukur, përmi 900 shtëpi janë djegë, është një të mërë i vërtet, qysh kanë qenë në përkretë Kosovë, në egzistojnë mbi 400 masakra në Kosovë. Dhe tani shumë akterë të tjerë janë duke bo punë, po ashtu, po neve nga ka ardhë ma shumë si një ftesë prej ambasadës Amerikane, ku ambasadori Kosnet në atë kohë ka vizitu Krushën, dhe banorët kanë thonë që ne du të bojmë diçka, kem qef me rëfy, me ditë të pakten, edhe nëse nuk vjen drejtësia tani, që është mërë që nuk ka drejtësi për banorët aty, për të mbjetuarit, se gjithë janë të mbjetuar një farsinësi, të pakten fëmi tonë le ta dinë që ka ka ndodhë. Dhe ne kemi me përmes Ministrisë Kulturës njerëzë të zyrtarëve, aty kanë hapë kërtë të konkurset, kemi rekrutu këta. Sa është të vështirë me u vënë këtë rëfime? Përshkak se kur dije se shumë njerëzë, shumë organizata kanë shku, kanë marë rëfime, i kanë lënë gjyste. Po, unë tash nuk kisha preferu me folë për organizatë, se cili e ka bani punë. Po, du më thonë, sa ata kanë vështi se, mos harrojmë, po bojnë, kanë shku dy dekada pas lufte, harrohën zama. Pa dyshim që është shumë vështirë me shku në për familje dhe 23 vitet pas luftës, me ju kërku me rëfy për përvojën që kam pas gjatë masakës, për humbjen e më të dashërve të tyre. Është shumë vështirë. Realisht një vit kemi bo, kemi qenë Krush pëthujsh se gjdo javë. Duke bisedu me njerës, duke
t'ua tregu rëndësinë që është rëndësi historike për neve si popull e si Kosovë, për njerëzimin mbar që mos përsëritet një gjë e tillë kurrë, por edhe për shkencën që dokumentohet, për dijen përgjithësi, e më të kemi dokumentim të plot, jo tek tok një intervistë për një masakër 2-3 që megjithatë ju lum të gjithëve që kanë punuar këndërtim sado pak sepse nuk është punë e lehtë dhe çdo punë do të çmohet, por ideja ka qenë këtu me kriju një dokumentim të plot të masakrës, me vullnet dhe dëshirë të njerëzve që intervistohen, pa imponime, çfarë ata duan të rrëfejnë, dhe me dokumentu në një mënyrë të tillë, me përkthim gjuhën angleze, po ashtu edhe në gjuhën serbe, e botimi përhapin gjithë botën. Dhe me kuru, ideja është edhe me kuru mrena muzeut në pranvarezave të masakruarve të rënve në krushtë të madhe. Pra, që diktan çdo njeri kur donë marrë në Kosovë, në njeri në Nepal, në njeri tjetër në Brazil, që ka po dion në Irlandë, mund më thonë, Kosovë, Kosovë, a, lufta. Dhe spari ju bjen men lufta. Kështu që rëfimi jonë... Ose lufta Kosovës ka qenë në gjarje globale. Absolutisht, rëfimi jonë për në gjarje në fundit, për që ka ka ndodhë në Kosovë, do të jetë mëj plot, edhe prej viktimave, edhe prej njerëzve cilët kanë pësu. Pra, ne kemi monumentet të luftëtarve, ne kemi një monumentalizim të luftës të redikon e krejtë, por për njerëzve që kanë humbë më të dashurit e tyre për përvojës e sësë, është fort e rëndësishme me pasë edhe atë rëfim e mi atë regu botës e që ka ndohë këtu. Kështu që këtu është ideja ma shumë me dokumentu dhe me rëfy që ka ka ndohë edhe të ne e për ne, po edhe të... Dikush që do të ishte kështu shpërthilës, po them. Thot, po, që apë në vyjë në të rëfime, këna fitu, i këna bu shtetin, i në shliru, më në shmeni edhe kësa gjanga. Pse është e rëndësishme? Po, është te për rëndësishme, për arsye se ne duhet të dim qëfar kemi përjetu, të njohëm vetë vetën, është një katarsis, një katarës, si që thot, që më shqipe e madhe njohëja e dhimëtës tonë. Dhe vendosja asoj dhimëte, para ne shprejhja saj, sepse edhe psikologikisht është një lloj terapie, ku njerëzit e shprejhin e vendosin dhe i tregojnë gjithë botës qka kemi kalu. Në përshkëtë kemi kalu, ne kemi raste në përbotë shumë, ta kemi raste në Holokaustit, sa shumë me shumë është dokumentu, kemi raste në Sudan, kemi raste në vende tjera, dhe është nevoj shpirtërore e populatës me rëfyket. Dikush thotë shpesher edhe ju e thatë është shumë vonë, në një anë është shumë vonë, për në anën tjetër nuk është edhe kreqë shumë vonë, se edhe me njëherë pas luftës edhe njerëzit që kanë mbjetu, kanë gjenë gogjat vështërsimat ma dhe sot kanë vështërsi. Po, ne kemi rastin e hebrenve me holokaust, njerëzit janë intervistu 90-at për 40-at. Kështu që nuk është kur vonë, edhe këtu nështë ta me shfrydzu dhe rastin, edhe mi thonë edhe krushjanëve cilët e ende nuk e kanë dhonin të njështë të tyre. Po, me inkuraju edhe njerëzit kolegte, njerëzit e tjerë, institucionet që bëjnë diçka ma shumë që kjo punë pohet për gjitha masakrat, se masakrë është prej dy vetave, nuk është masakrë veç krusha madhe, po masakra në Kosovë ka gjithandej dhe do të bëjmë gjithë një përpjekje që këto dokumentohen të rëfejen dhe t'i kemi aty një dit me shpres shërbejnë edhe për drejtësi nëse dikur shtetja merë atë nisë matur për kërkim të drejtësis, por pak të nga ona historike, antropologike të mbesin si dokumente që t'i kemi t'ja të regojmë fëmive tanë se që ka ka ndodhë dhe t'ja të regojmë botës, është shumë e rëndësishme t'ja të regojmë botës që ka ka ndodhë këto, sepse më starrojmë bota ka ardhë këtu, në ka ndihë mu me dalë prej asaj për tragedijet madhe. Mi, profesor Arsimi, falënderit shumë që ishe në Prizma dhe bashkëbisedum për një temë që është shumë rëndësishme edhe që është gjithë aktuale. Falënderit për ti. Falënderit shumë.